Learta nuk porri asnjë minut në shtëpi. Nga kafja në kafe publikon një moment të bukur familjar. Learta Jakupi është një ndërnuset me të njuhura në vendin don. Ajo është shumë aktive në rrjetet sociale, me postime nga më të ndryshmet. Së fundmi, ajo vazhdimisht ka publikuar pamjen e për kafe të ndryshme. Edhe sot, ajo ka publikuar një moment të bukur familjar, duke e shijuar kafen e ushqimin. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.